Edhe një javë kemi zgjedhjet. Nisën dëmë va thonë. Vallahi, nisën dëmë va thonë. Krejt që këta që janë gara politike, këtë janë vlazit e tonë. Me si cilin, ne jemi një grush njerës, lidhe direkt apo indirekt e kemi. Pa ma parasysh kush fa ndyrash është pozicionu. Gjithë na mendojmë si cilin du të mundohet edhe të vrapon ka e mira e këti popë dhe për të mirën e këtyre muslimanë dhe këto. Obligimi gjithë të tërë është. Por nisën le ta di, me shumë politikanë që kemi bo më abet, të vjetër e të cëtë më e kanë lonë karjerën e politikës, më kanë thonë një lafë. I këmë thonë për çka e pishman, ta jam pishman. Jam pishman vetëm për një punë, për prendimën që i këmë dhonë rejshon. Sa Allahja kanë zirë me i danë, edhe i vjenë mare me danë masani para njerëzve. O vezër, ojo që i një të kyqët, kush do të qovë shë tjo, jithë vazët e mi. Gjithë dhe ju dëjmë, gjithë dhe ju respektojmë, dhe gjithë kemi qefë sa ma shumë punini për këtë popull. Kini frigën e Zotit, kur ta folni një lafë, me ndojni se kini me dhonë logari para Allah o të azogjet për atë lafë që i kini folë. Mos premtoni këti popullit premtimet e rrënjshme, sepse kini me dhonë logari para Allah o të azogjet, më dhime një ju. Leni interesin partijak, leni i migjet partijake, lene meselën e karikës, qeveris, vallaj, ka marrë dita një ditë, ati vetë kime urejt. Ta dini se ju vetë kini me urejt, dhe kini më bo pishman që një ullë ati. Ama nisën ta dini, se nuk bu hikë logaria para Rabbul Aleminit, nëse e rejni këtë popull, nëse e rejni këtë milet. Gjithë ju, ne jemi një grusht, dhe gjithë ne se du të shifemi në rrugë. A e dini se du të mu balafaquna me njëri tjetërin, po lene këtë që s'balafaquemi me njëri tjetërin, si kur do politikan që rinë ka ana tjetër e s'na shofin, nuk i shofmi. Ani, ama mendoj se nuk do dalin para Allahut, kanë me dalë para Zotit. Gjithë ju kini me dalë bashkë me neve para Zotit, dhe do t'japim llogari. Kemi frigën Allahut, mos ta mashtrojmë poplin, se cili për jush, gjithë do a thamë këtë, pa për jashtim. Kemi frigën Allahut dhe të flasim dhe të mundohemi dhe të punojmë atë që është në dobinë e popullit dhe ta lutim Allahun gjithna që Allah të na e bën nasip ta punojmë atë që është më e mira. Allahu na zotëllëlus që ta ruan këtë popull, të jetë mirat e dunjos dhe të ahiretit të këtij populli. Allahu ta bekaton këtë popull e gjithë vëllezërve tonë që janë këto gar. Allahu na e bëf nasip me në ardhmë më i miri, cili më shumë ti dhe më së miri do të punon për këtë popull kush do të qoftë ai.